Kryeministri Nikola Gruevski është i shqetësuar prej paralajmërimeve të ftinjve veriore të cilët planifikojnë të vendosin rrethoja me djemba në kufijtë e tyre me qëllim uljen e valës së emigrantëve. Hapësir për shqetësim, siç potencoi Gruevski, lë mundësia e grumbullimit të pakontrolluar të emigrantëve në shtetet ftinje. Një situatë e atill, sipas kryeministrit, do të mund që shumë shpejt të reflektojë edhe në Maqedoni. Ushtria ka marrë detyrë që ta përgatit terrenin. Pason periudha e dimrit dhe do tjetë shumë vështirë në vjetor dhe në janar, po që se do tjetë nevojshme të vendosën barierat caktuara. Në ndërko, ushtria do t'i bëj përgatitjet e duhura dhe ashtu si do të shkojnë punët në Evropë, edhe ne do të reagojmë në mënyrë përkatëse. Për momentin, ushtria dhe Komiteti Drejtues për emigrantët duhet të vendosin se në cilin moment do të zbatohet kjo mas. Tani për tani, kjo mas nuk duhet ndërmeret, por janë duke bërë përgatitjet për këtë gjë, si që janë pastrimi i terrenit, gërmime dhe nëse do të ketë nevojë të vendosin edhe shtylla. Rreth funksionimit të qeverisë kalimtare dhe raportit të tij me ministrat e rinj, Gruevski tha se veçse ka realizuar takim me ministrin e punëve të brendshme në seancën e Këshillit të Sigurimit. Ata duhet të punojnë në pajtim me ligjet dhe me kushtetutën, si dhe në pajtim me programin e qeverisë. Qeveria ka nisur projekte të cilat janë në procesi sipër dhe këto projekte duhet vazhduar. Unë pres prej tyre që të mos vijnë në pengim ose ndalim të këtyre projekteve. Kryeministri u takua edhe me banorët e Bardhovcës dhe të Zllakuqanit, ku janë duke u realizuar projekte për banorët nëpërmjet programit të qeverisë për zhvillim rural.